i kanë një opozit kaq të korruptuar, sa që nuk, dhe përballë këtij korrupsioni kaq të madh, me këtë qeveri super të korruptuar në Evropë, ne nuk, do e thënë, opozita nuk arrin dot të krijoj besushmëri të qytetarë shqiptar. Dhe qytetarë shqiptar në shumicë, me gjithë ka shumicë të Sali Berisha, në perceptimin tim e njofje... Ato, ju nuk ka shumicë, mos më keshë interpretuar. Mirë më mirë, më thete votat. Ka shumë njerë. Po, më po, dhe gjë pak. Ka shumë njerë. Okej, okay, dhe unë po të themë, duroj koli, duroj. Ajo që po të themë është kjo, shumica e të djathë dhe janë në shpi. Sot, shumica e të djathë dhe janë në shpi, nuk janë as tek Sali Berisha, as tek Ulbasha. Ka gjithmonë më pak në dy formacionet politike. Mm-hmm. Jo pse po vinte kun. Ne s'kemi dalë akoma të shprehemi pse bëm veprimin që dolëm dhe çfarë do të bëjmë. Kur dalim do ta shikojmë, do ta testojmë. Ajo që dimë ne është kjo, që Shqipëria, demokracia shqiptare dhe votuesit shqiptar ka nevojë për një forcë politike serioze, të drejtë, të pakapur nga sistemi i tjerë. Deri dje thosha poli tret, e kisha gabim. Duhet të them poli dyt, se poli një pol është Rama, Berisha, Meta, dhe poli tjetër është ai që duhet bërë.